Në nëmoton Zero Park, Zero Vota, shoqëria civile ka kërkuar të sensibilizoj qytetarët e Tiranës për rrezikun që vjen nga betonizimi të vetmit park në kryeqytet. Ata kanë protestuar para bashkisë mes ditën e së shtunës, ku i kanë bërë thirrje bashkisë e cila drejtohet nga Lulzim Basha të heqë dorë nga projekti ose ata të ndëshkojnë me vota në zgjedhjet e 21 qershorit. Ata theksuan se nëse politika nuk merr masa për ndalimin e këtij ndërtimi, atëherë protesta e tyre do të përshkallëzohet deri në përdorimin e dhunës. Në një prononcim për tema TV, pedagogu i Universitetit të Tiranës, njëkohësisht antar i shoqërisë civile Ervin Goci, shprehet se ky është një vendim jashtëligjshëm, sepse bie ndesh me të gjitha standardet e urbanistikës ku përcaktohen kriteret se sa larg duhet ndërtuar nga objekte të tilla. Te kjo protest, mesazhi është shumë i qartë dhe është një mesazh që në fakt ne nuk e kemi shpik ne. Ideja e hapjes Tiranës është folur, edhe është folur me tone goxha inkurajuese. Tani ajo ka ngecur dhe çfarë ndodh, domethënë, tër ky presion që shkon atje shkon tek liçeni, tek i vetmi park që ka Tiranë dhe nuk ka tjetër. Këto parku pas kuqanit, parkit janë paqe virtuale që asnjë nuk i sheh dhe maksimumi ose themi minimumi duhet një 2 ditë më arrit. Tani jemi në situatën që nuk kemi absolutisht asgjë. Qytetari i Tiranës është qytetari i dëshpëruar për pak gjelbërim edhe për një park. Ne po kërkojmë që ajo zonë pronari dëmshpërblet, do të thonë gjitha procedurat si janë dhe ajo t'u jepë qytetarit të kalojë definitivisht komplet si zonë, meqense ka një eksperiencë se si janë rihabilituar zonat tëra. Kemi rastin e Lumit Lezhës, kemi rastin e Gjanicës. Ja, janë projekte fantastike, domethënë janë vërtet projekte me në drejtim ku duhet. Tani kemi vaj deri në Gjanicë, pse të mos shkojmë t'rregullojmë parkun që është i vetmi më shkri që ka Tirana. Problemi që kemi ne se liçeni do thahet. Më herët përfaqësuesit e shoqërisë civile kanë firmosur një rezolutë të hartuar nga ekspertët më të mirë të digave, e cila është aprovuar në 4 konferenca shkencore. Kjo rezolutë kërkon bllokimin e menjëhershëm të punimeve dhe anullimin e lejes së ndërtimit, duke cilësuar atë si teje të rrezikshme për sigurinë e digës së liçenit si dhe për zhdukjen e hapësirave të gjelbra të Tiranës. Ndërkohë IKMT vendosi të ndërpriten punimet tek liçeni artificial. Gjykata administrative i dha të drejtë firmës ndërtuese e cila ka nisur punimet për kompleksin në bazë të dy vendimeve. Ati me numër 9967 fraksion 7 dhe numër 9967 fraksion 13 të bashkisë të Tiranës.